Ushtrimi 10. Një soni. Kemi rënjën me tregues 3 të minus 1 mbi 60 e 4. Me që se treguesi i rënjës është numër, tek më falni, ekziston rënja me tregues 3 e ati numëri. Kështu që shenjën minus ne nxjerrim para dhe do kishim minus rënja me tregues 3 e numrit 1 për mbi 60 e 4. Që është e barabart me çfarë? Rënja me tregues 3 e raportit e tregues me tregues 9 në përgjithësi më falni, e raportit të dy numrave është se rënja me tregues 3 e secilit, pra do kishim rënjën me tregues 3 të njëshit për mbi rënjën me tregues 3 të 64. Mirë, po rënja me tregues 3 e njëshit ose me tregues çfarëdo e njëshit është e barabart po me 1. Pra do kishim minus 1 për mbi 64 shkruhet 4 në fushi të 3. Dhe duke qënë se rënja, fushia 3 më falni, thjeshton rënjën me tregues 3, atër vlera e kësaj shpreje në dele barabart me minus 1 të 4. Pra rënja me tregues 3 e minus 1 për mbi 64 është barabart me minus 1 të 4. Tjetër, të njësojmë sa është rënja me tregues 3 e x-it në fuqi të 3. Fuqia 3 thjeshton treguesin e rënjës, kështu që vlera e kësaj dele barabart me x. Tjetër, sa është rënja me tregues 3 e numrit minus 20? Nxjerrim shenjën minus para, dhe kjo do ishte minus rënja me tregues 3 e numrit 20, dhe me qënë se 20-a shkruhet si prodhim i 8-ës me 5, 8-a del nga rënja, sepse 2-shi në fushit të 3 i e 8, kështu që kjo del minus 2, dhe mbetet brenda rënjës me tregues 3 numri 5. Pra rënja me tregues 3 minus 20 është minus 2, rënja me tregues 3 e numrit 5. Dhe tjetra, kemi rënjën me tregues 4 të 162 për mbi 16. Nga vetit e rënjëve, kjo do tjetë rënja me tregues 4 e numrit 162 për mbi rënjën me tregues 4 të numrit 16. 162-shi shkruhet si prodhim i 81-shit me 2-shin. Për mbi 16-a shkruhet si 2 në fuqi të 4-t. Baras. Përsëri nga vetit e rënjëve, kjo do ishte rënja me tregues 4 e 81-shit, shumëzim rënja me tregues 4 e 2-shit për mbi 4-a fuqia thjeshton treguesin e rënjës dhe kjo del e barabart me 2. Baras. 81-shi shkruhet si 3 në fuqi të 4. Kështu që rënja me tregues 4 e 81-shit është e barabart me 3, pasi 3-shi në fuqi të 4 themi na jep 81. Kështu që kjo do dalë 3 që shumëzon rënjën me tregues 4 të 2-shit për mbi 2.